Knojnë bashkë në mëngjese, pesë kumbonare. Knojnë në ajri, mi shkoder e ndë fjetë. Mbi maranajnë, qed vetlen kureshtare agimi, e jel liqe synin e qetë. Për hap lajmin e zimit, rezia e parë, të parat për shnetje dridhen në heshtit letë. E shpejt në të lavdi dili që e vesh fare, shkodra kumbon mezane, zhurm e jet. E a i dil pran vere i ri, shprazit në shtëpia, u dhe lulishta, të njallë në gjyra e shkënia, të mështjel gjithë shka si një tisari i hol. Skaj në skaj, si lumë gzimi të rëshqit, në syte vashave, qesh, e mush me drit ka qorelat e tyne, kur shkojnë shkollë.